Nëse zgjidhet më 14 maj në krye të bashkisë, Bilin Këlliqi e ka marrë vendimin se cili do tjetë projekti i ti i parë për fshatrat e Tiranës. Gjëja parë që unë do bëjt dhe ju lecoj procedurat për të bërë riparimet e shpijave t'juja se është gjoja minimale që i takon fshatit në Tiranë dhe banorve të komunave Tiranës. Minimale, vetëm do njoftoni bashkin. Fshatra do t'ken një përfaqësues në nivel drejtuesi në bashki, thot kandidati koalicionit Bash Fitojmë. Me Belin Këlliqin kryetar, fshatrat e Tiranës do të përfaqësohen me njënën kryetar në bashkinë e Tiranës, që do dedikohet vetëm për punët, investimet dhe rritjen e potencialit ekonomik të fshatit Tiranës. Është e pafalshme që fshatrat e Tiranës sot janë në gjendje të mjerueshme. Në Petrel, Baldushk dhe Fark, Belin Këlliqi u tregoi banorve për projektin e tij për të lehtësuar tregtimin e produkteve të tyre në Tiranë. Gjithashtu, subvencionime për fermerët. Subvencioni për fermerin do të jetë në qendrën politike sime për ndihmuar fshatin dhe fermerin e Tiranës. Çfarë do të thotë? Do të ketë çdo vit 7 milion euro subvencione për fermerët, 3 milion euro ndihmë për kredi për huamarrje dhe pa diskutim do të ndërtojmë 15 tregje gjelbërta me produkte made in Tirana. Këlliqi u përmendi dhe premtimin e tij kryesor për të siguruar autobus falës të gjithë banorëve që jetojnë në fshatrat e Tiranës. Veni gishin krab, kraba e pa diskutueshme, pa pagesë.